Dje, pas mesnatën në rrugën Fehri Fazlio, në Prishtinë ka pasur lëndime trupore një pjesëtari i policisë së Kosovës derisa ka qenë kryer të detyrës zyrtare. Njofton se polici gjatë legjitimit e një automjeti është dëmuar fizikisht nga një person pasager. Viktima dhe dyshuari kanë pranuar tretman mjekësor ndërsa me vendim të prokurorit rasti shkon në procedurë të rregullt.